Mas monta tem essa situação segurista, ulha a nível de Tavrosia, esbordia a rosa de Tavrosia na Pergjassi, na Kosovo, com a nível de Knashum, na Pei, onde está no monta tua, que é a nível de segurista, mas já está até lento para todo o desheruar, da posto, ela esbordia a desavrosiva, que ainda não quer criar, que esta é preocupimit kryesor, që të gjindën format më të mira që këto raste të zbardhën dhe të krijohet një ambient i qetë edhe në regionin e Pejës. Natyrisht që për masat që janë ndërmarrë për rastin e fundit, veç e përmeni drejtori dhe natyrisht që këto hetime bëhen nga niveli qendror, për shkak të edhe nivelit ndoshta profesional, po edhe për shkak të besueshmërisë edhe të vetë qytetarëve, çështja pse në Pejë ndodhin raste më tepër, regionin e Pejës e përfshin përgjësi, po shumica raste ndodhin Pejë, janë çështje të analizave të thella që duhet arsyet për çka në kohën e pas luftës, kur prej një qyteti që ka qenë i njohur për shkencë, tregti, shumë gjëra në kohën e pas luftës, është vendi, regioni ku ndodhen më shumë të vrasje. Këto vrasje që ka ndodhur në periudhën kohore janar prill të këtij viti, janë gjithsejt 10 raste. Opinioni është i njoftuar edhe për mes mundësive dhe rrethana të tjera që Policia e Kosovës i ka në dispozicion për mes komunikimit drejt për drejt dhe për mes pasimit të informacioneve për mes zyres për komunikim. Dhe çdo herë kemë bëtë të ditur se ku është Policia e Kosovës në raport me fillimisht qasjen për nadaluse, e me pastaj me qasjen përgjësive institucionale në raport me zbardhën e jetimin e këtyre raste. Një nga këtu raste në kodrë të këtyre tri rasteve të pasgjedhura, është edhe rasti i fundit ai që ka ndodhë në Pejë. Ne duhet të pranojmë që të gjitha këtu raste të rasjeve kanë qenë mjaftë komplekse. Pra dhe rasti fundit është mjaftë kompleks, vetë modus operandi mënyrë kryrës e këti kësaj vrasje, është komplekse, por Policia e Kosovës në bashkëpunim shumë të ngushtë me prokurorin e prokurisë speciale, është duke punuar intenzivisht në ndriçimin dhe arrestimin e kryesve potencial të kësaj vrasje. Mos kemi raste të vrasjeve, sepse 10 janë veç për 3 muaj, si u tha, plagosjet shumëta, pasaj edhe delikte që ka ndodhur edhe në shkolla, ju e dini që edhe seancën e parlamentit janë dhënë rekomandimet që vërtet mos ndodhin edhe pas rekomandimeve, ne kemi pas rastin në Kamenicë të fundit që ka ndodhur. Prandaj ky është shqetësimi i komisionit bërë shqetësimin edhe të opinionit të Kosovës në mënyrë që ju të jeni më të gatshëm të ballafaqoheni me këto veprime të cilat vërtet po e dëmtojnë edhe shoqërinë tonë po edhe imazhin e Kosovës. Prandaj merrni të gjitha masat në mënyrë që të parandaloni çdo veprim i cili e dëmton qytetarin, e dëmton pronën, e dëmton interesin e përgjithshëm tonë.